Membrana motor desa. Bater um chão no esparro e um tri de 10. Lindo no estado de ator. Nimia na cinta na diet, nem chutez do mundo, chuveto no chão, no chifre. Lindo rito ratu. Minha família normale, se diz família de tira a chitara. Tome em drushim to vogo. Se a única aprende to do short me nets, as frases nas de joia. Dhe, u rrita aty, më ka dhenë edukim, pavarësisht se sa sa mundeshin, më kanë përkushtuar, më ka dhenë dashurinë. Dhe e falenderoj Zotin dhe për të gjë, nuk e kur nuk kam thënë Zot pse prindrit e mi janë kështu ose pse vinë në të familje. Çdo gjë Zoti ka një qëllim dhe çdo gjë për lavdin e Zotit. Kështu vazhdojmë të rritemi, shkojmë në klasë të parë, duke u rritur, fillojnë atë shtata, mundësitë ekonomike ishin shumë të pakta, dhe prindrit zgjodhën që të më dërgonin tek gjyshit, tek në anë e mamit, sepse ata ishin çik më mirë për të më mbajtur. Ne nuk e dini se sa kohë do zgjasë kjo. Kam qëndruar atje për 3 vjet, atëherë kam ndier shumë mungesën e këndëve. Dhe mbas 3 vjetësh përsëri u bashkova me familjen time. Dhe kështu vazhdoi shkolla, shkova në klasë 5 dhe 6. Në klasë të 7, edhe këtu filloj dhe ajo që unë të një kja zoti në shkollë, pasi një profesorët tanë, që sot e zhvatoni, është sot këtu, në Zoom, ishte besimtare dhe flisje për zotin. Kështu, me gjithse ishte ndaluar të flisje në shkollë, vaj për sëri, dëshmon të përrimin e zotin dhe flisje. Nuk është e isha interesuar shumë, isha dhe në cikshuja, më përqin të thojë, më përqenë të tisha problematik, po në faktë nuk tisha, tjeshtë më përqenë, po nuk tisha. Dhe më thot një shoku i klasës, edhe a i besimtar, tani për fatë të kishë është lavuar në besim, më thot që kemi gjetur një kishë në Kërnovit, dëshiron të vishë. Thash në kishë, hajde thash si ko pa lirë, si ko që kam kërë të lirë, po shkoj të shofë një se qarë bëhet, qarë bëhet. Kështu shkojmë atje, si që dim, si që si janë kishat, që bëjmë atë fjallën e Zotit dhe vullnetin e Zotit, të gjithë luteshin, adhuroni Zotin, këndoni himne, të qeshur, të gëzuar. Po bëri përshtypje, më preku fjallën e Zotit. Më ndjeva shumë mirë, dhe kështu vazhdojmë të shkonim shumë, pasi nuk kam shkuar vetëm unë në klasa ime, pa qenë shumë të tjerë. Dhe vla visit, edhe vazhdonim luteshin, dhe isa një dit, në thot vaj, duhet të lutemi të kërkoni frymën me shenjë, sepse Zoti e ju vëra. Edhe thoshte, dhe tha, kush dëshiron ta marri, le të dali këtu për para, dhe le të lutemi që Zoti ta vazhdojnë frymën me shenjë. Kështu vëra, dola për para, kaloj një farkoj që u luta, luteshin, po, s'për e mirja, edhe thot vlaj që Zoti parëzon edhe në shtëpi me frymë të shenjë. Shkoja, kur shkoja dhe në shtëpi, vazhdoja të ashtoja lutjen, të lutesha dhe njua në barkë në shtëpi për frymë të shenjë. Një natë duke u lutur, më ngatrohet gjuha, goja, dhe pushoj, tremën dhe them, qa po goj, jam një shumë, qa pëshare shenjë. Edhe e ndërpres dhe nuk vazhdoj me lutjen dhe e lënë ashe. Shkojnë në kishë pasaj, dalin për sëri për para, dhe lutemi në gjumë, vlajdin të duart bine, dhe këshu aty mora frymën e shenjë, në një fuqi të fortë. Kjo nuk zgjati shumë, bas 3 muajsh ishte që unë shkoja në kishë, ishte një bekim shumë i shpejtë për mua. Zoti më bekoj shumë shpejtë. Si të vegjil që ishim, nuk ishim shumë dyshime, ata që thoshte fjala e Zotit, kap e kapnim dhe e hamim, pa më dyshja, pa një, pa dy, jo ka krip, jo kjo, jo ajo, are. Pas pakëzimit me frymë të shenjë, më thot vllai tani je gati për të kallëzuar në urë, për të bërë vullnetin e Zotit. Megjithëse isha i vogël, nuk është se e kuptoja shumë mirë, aq shumë po, kështu si thoshte edhe fjala e Zotit, e pakëzoj vllajin në ujë, në emër të birit dhe të frymës të shenjë.
dhe u shkruajt libri në emrin e jetës. Emri në librin e jetës. Gëzimi madh, ajo e vjetra iku, i riu erdhi, dhe kështu vazhdoni me Zotin, Zotin a bekonte, kishin vekime, shikoja ndryshimin të vetja ime dhe në familje, më shifnin dhe prindrit, që isha më mirë, më i gëzuar, jo dhe shumë të shtuar si që isha dhe përpara, ose ato probleme që kisha. Dhe kjo për lavdi të Zotit. Pasaj, duke kaluaj i rreth pak kohë, qëndrova një vit me Zotin, pasaj erdhi adoleshenca, fillova të vështirësohesha më shumë, duke shikuar botën vetë qartë, lakmit e saj, dhe herë shkoja në kishë, herë shkoja, s'kisha dëshirë të takoja motrat, vëllezërit, megjithëse ata përpiqeshin të më afrohonin, sepse e shikonin që i kolagohesha. Po, nuk ashtu dhe bera gabimin dhe u largova. Nuk ktheva përsëri në botë. Fillova cigarin, megjithëse në një moshë të vogël, 16 vjeç. Dhe pasaj gjitha gjërat e tjera që dhe njerëzit kur janë në botë. Shkolla nuk e vazhdova, vazhdova një shkollë profesionale për degën elektrike, po me qenë se në ekonomia familje ime nuk ishe se ishe shumë mirë, në qyteti vogël që jemi, dhe mësusit asaj shkollë dhe dinin këtë gjë, dhe ata vetë më thamë, nëse gjenë mundësi dhe gjenë punësim, mos hajde në shkollë të punosh, që ndihmosh familje, sepse ne do të japim shkollën, nuk do të thëngjim. Dhe kështu vëra, gjeta punësim, ka qenë një gurore aty në Skafare, ajo ishte mundësi punësimi e shpejt, kishte dhe paga të mira, po puna ishte e rëndë. Vazhdoja të punova, ndihmoja familjen dhe kështu gjendja ekonomike ishte pak më e mirë në familjen time, dhe me punë duke u rritur dhe me moshë dhe me fizikë, vazhdoja dhe punën të arkëtëja punën më shumë dhe të ardhët ishin më të mira. Dhe familje ime që marrë një normalitet, më mirë. Vazhdova pa kohë këshuja, dhe i në moshën 24 vjeç, aty fillova të mendoj akoma si mi rritur, dhe me paga që po menim në Shqipëri, ato leqë konzimin, ishin vetëm për kujdesjen dhe tjakë. Duke me nduar dhe me shokët e mi, dhe me atë shokën, se me atë vlanë që tash pak më parë që më kaftuar që më foli për të flajtë në kish, ne që ndruam shokë, edhe i u larguan në besim, ishim të dy shokë në botë, dhe bisedonim edhe si do të ndërtojmë jetën tani, 24, mund të gjendë një vajzë, mund martohemi, të kemi familje, me këto paga, me këto thardha që kemi, shumë vështirë. Çfarë do bëjmë? Duhet të emigrojmë. Si gjithë të tjerët. Kështu emigron ai në fillim, bën çik sistemim ai, merr në telefon, thotë se kam sistemuar diçka. Mund të vish, kam gjetur një shtëpi, sa kjo ishte më parsorja, një shtëpi për të fjetur. Si shumë emigrantë dinë që të paktën të kesh shtëpinë për të fjetur. Pastaj gjërat e tjera janë ashtu bashkë me Zotin. Po desha të thosha, me gjithë se isha në botë, isha larguar, po në momente të vështira, sepse nuk isha arruar se si ti kërkoja Zotit dhe në cilin emër ti kërkoja. Kur isha në vështirësi, i lutesha Zotit në emër të Jezu Krishtit që Zotit më ndihmonte dhe të më hapte rrugë ato gjëra që më ndihmonte. Dhe Zotit më ka ndihmuar edhe disa herë kur nuk kam qenë në botë, e kam kërkuar Zotin dhe Zotit ka hapur rrugë për gjërat që më kam kërkuar. Lavdi Zotit, Zotit nuk e arron vitin ti. Fryma e shenjtë që Zotit na pagzon, që na vajos, nuk të lë të djekë brenda, nuk është se është. Prandaj është shumë e nevojshme fryma e shenjtë, fuqi për të djekur gjitha gjymtyrët që janë në trupin e Zotit. Kështu shkojmë në Suedi, ai ishte vendi në të cilin emigruam, ka qenë rreth vitit 2015, jam larguar që kam shkuar atje. Vështirësitë ishin të mëdha, gjumë nuk e dini.
nuk është kisha dhe një profesion zanat, edhe me punën që kisha bërë në Shqipëri atje nuk ju në të fare në punë. Po me gjithë atë e kisha ide në punë, se më punën e asfarë dhe punën që më në sigeronë, nëse të më prane. Isha i gacën për punuar. Atë njofëm disa shqiptarë të Kosovës. Ata e ishin muslimar. Dhe përpiqeshin dhe ata të na influconin, të na afroni rreth vetes, duke parë dhe interesin tonë për punë, duke mos njofur dhe vendin, që ata të na afroni punë dhe ne të shkonin pas besimit të tyre. Unë bashkë me të shokun tjetër, praktikisht u kundërvijesh njërë pasere, pavarësi se ishim në botë pasare që bindë fjalla për Zotin, dhe ata në thoshin gjatë atyre në i kundërshtoni. Dhe kjo nuk është e patën një përqin të mjenana atyre. Dhe ngella për tre muaj, ngella pa punë, sepse ata nuk më ofroni punë për shkak të mendimeve që i përkraseshin. Të gjitha gjërat e tjera ishin mirë, po në këtë pjesë ishin shumë keqë. Gjërat e tjera ishin mirë, ato që konsumoni më alkoholin ose pinin cigaren e gjërat e këqija, në këtë pjesë më binin dhe akort. Pasaj, në bas tre muaj që vështisova shumë edhe në ana e legve që po më mbaronin edhe në të tyrova dhe thashe. Okej, thash po binjër me ty në gjami për të përfituar punësimi. Shkova atje, nuk e se liste zoti, morali, këto ishim të mira, po nuk ishe zoti atje, vetëm zoti si ishte atje. Kështu u punësova, gjitha punësim të përdiqëm, na e hëna në të djelë, çdo ditë javës, në orarën të zgjatura. Pa ti isha kësha vende në lutje këte, dhe kësha përpër dhe një mërë të Jezu Krishti, Zotë, lutë e më ndonët që t'jene një punë dhe Zotë i më rrë. Në konë që isha pa punë që i hendesha në për qytet, shkoj në një parë, dhe aty shof një burë të ullu në një storë, me Bibël në dorë, edhe po e shifja pak, dhe aje pash që unë tregova pak interes, dhe mëftoj inë. Në gjuhën angleze dhe në gjuhën e ti që në t'i afrohesha për biseduar për Biblën, se e pa në sytë e një që më kështë interes. Po nuk ishte zemra ime si ishte gati, e dija dhe thashtë nuk do t'i afrohen se kam qëllimet e mija që do t'a rita një që jam këshu, që kam arë dhe këtu dhe disa gjerë tjera. Dhe e refuzoj atë, a i me kështë harbje, nuk kështë sa dhe më latë lirë. Kështu, vazhdova mbas një viti, ka qenë erdhi dimri, aty është një cik dimri parë. Jo si dimra që jetojnë në Ballkan, aty dita është pak e vogël edhe e ftohtë, dhe nuk është të pëlqen shumë të dalësh për jashtë, por të intereson më shumë të rrish në shtëpi, sepse është ndonjë. Dhe mua më përfat të keq më ra që të qëlloja në shtëpi, të qëndroja në shtëpi për një muaj, sepse nuk kishte punë për mua. Me që se isha i vetëm në shtëpi, gjithë ditëm, në internet, gjej një faqe të krishterë, ishin unë gjyllor, në Kosovë, edhe avash-avash për i dëgjoja. Po dëgjoja dëshmit e tyre, dëgjoja hekimet, filloj ajo zemra ime pëngroshe, të kisha faqe, të isha i busishur, nuk o që përktheshen kolegët e mi ose shoku im i Milonës në shtëpi, unë isha i gëzuar, isha i qeshur, gjitha punë kisha bërë shumë mirë. Zoti kisha ardhur në zemrën time dhe po punonte. Në 2016, pas një vitit, në 2015 na shkoi atje. Pastaj filloi përsëri puna dhe nuk isha më kohë që të shikoja as dëshmitë e tyre, as një gjë dhe përsëri vazhdoi kthehemi. Në gjendje në më parshme, i zëmëruar, i egërsuar, me dhunë për të arritur gjërat, shtu si që bëjmë, si që bëjmë që bëjmë bota, por në kundërshtim e Zotit. Në bas një viti, aty filloj përsëri që Zotit të vinte fuqishëm në jetën time, ndërkohë që këtë faqen e krishterë nuk është se i kisha fuqishë, vazhdoja të ndiqja, ku kisha ko.
ishe një kishë për të lyër, një ndërtesë, që atje bëshë e kishë, edhe më caktua mua për të lyër atë nga jashtë. Nuk e di pse mua, po më tha këtë do të bësh ti këtë punë. Okej, të shpërbëm. Shkoj aty duke punuar, kalon një vajzere, më përshëndet, dhe më thot, po shkoj të kisha katolike, nuk e shumë larë, dëshiron të vish. I thënë, nuk jam interesuar, vazhdo vajzë. Ikën kjo, në pas 20 minutash, vjen një vajzë tjetër, ere, dhe më thot, po shkoj të kisha ortodokse, dëshiron të vish. I thënë dhe asaj, nuk jam interesuar, nuk vazhdo, nuk është të mundur. Duke punuar këtu, vjen ai drejtuesi asaj kishe aty që ishte, bisedon pak me mua, krijon një besim dhe më thot, më jep çelësat, ordin të ndërtesës dhe më thot janë të gjitha të tuat, futu brenda, shfrytëzoje banjun, gjitha kuzhinën, kishte edhe kuzhinë, ishte shumë kompletuar. Çdo gjë e jotja edhe u largua. Vetëm të lutem ka kur të largohesh, më dha dhe kodin e alarmit, aktivizo kodin e alarmit, më thot, kyçe derën edhe largohu. Po punoja me orë të zgjatura, sepse ashtu e kisha qefin, punoja me orë të zgjatura për të shtuar të ardhurat e mia. Më vjen shoku im për të më marrë në makinë, edhe nuk e di, e hapi si smirë, nuk e di. Dhe më thot lërë se do t'a kyç una. Më thot, më jep kodin të gjitha ato dhe do t'i rrugoj. Okej, thashe e vash të gjitha, i vash të qesat. Dhe shkoj për para në makinë dhe vjen ajde i them që zhogje, po zhogje në regu, më thot, vazhdo në tike. Kur shkoj të nesëm në natje, vetëm, sepse vetëm do t'pinoja për sëri të nesëm, ishe dite shtu me nesëm, a i shkuar më herët se mua dhe ishte të dera dhe më priti me i busjeshe dhe më tha, kështu shumë mirë, tha, po unë të paralajmërovat dhe të përshilova që ku të largohesh, të aktivizoja alarmin dhe të kyqe tjera. Dhe i them, po, sigurisht që i bëmë, sepse unë u largohan për para dhe e dash një besim atë. Më thot, jo, kur erda, unë thot në mëngjes, asë alarmin si shë aktivizuar dhe asë porta nuk ishe e kyqe, në që dhe të ishte ha. Po gjithë e si nuk prish punë, thot, ma kjo, gjera që njërzore, gavojë, vazhdo punën me Terezin tënde. Vazhdo të bisedon të me mua, duke më ofrua, më thatën, e njësë një është e dirë, më thotë, mua kemi bashkësi, kemi takim, dëshiron të vish. I them, ja, s'kam interesuar, e njësë një për mua është dhe dirë, po për mua është po mja të ardhëla, që i këshonë, nuk më të vito. Okej, më thotë, po mund të dëgjosh, ndo një gjëmë, nga brënda, që se ti punon jashtë, po mos u tërëmë, thotë, mua se jam gjëra që njëve bëmë të brënda. Kështu, kaloj hjoja, nuk është se më da shumë për shtypje. Basë kësajt pune, erdi për sëri dimin, një 2017, dhe neve në dërguam në një pun shumë largë, qytetit ku banume, dhe ajo shpia ishe shumë e veçuar dhe aty nuk ishe shumë mundësi me botën e jashtë, dhe ato buzin dhe të thrisë në telefon që të vindër të mërë të urbani, sepse nuk kalon të ande, ishe shumë largë, ose me makinët tënde personale. Shkuam atje, edhe në këshin si edhe dhe një rullo për të fletur, dhe kjo shoku im thot që unë nuk dëshiroj të flet në rullo, do flet brenda të ambientit të tënde. Mirë, e thash, ti flet atje, unë do flet. Me qenë se natë, netët për i kaloja vetëm, filloj për sëri të ndjek këtë faqen e ungjëllorve, të dëgjoja imet, të dëgjoja Biblën në Shqip, në telefon, dhe zëna ime popilët këndroheshe. Dhe më thot edhe kjo shoku, që vëm dëshirë në zemër dhe kjo, për të lenë cigare, së që pjumë cigare. Okej, dhe mua më pëshirë se ide, dhe kështu vendosëm për të lenë cigare. Unë isha munduar dhe erë të tjera për të lenë cigare, disa erë i kësha lënë në shkotë të shkurtra, po jo për fundimisht. Kurse këto erë, tash, në emër të Jezu Krishtit, Zotë të lutem, ta marrësht i përsive për një përshkodës që nëmë të istorë për fundimisht nga cigare. Kështu vazhduam të dy dhe aji o që i dorë për pako, edhe unë,
Ndërkohë që ai filloi përsëri të pinte ndonjë cigare tek tu, kurse unë nuk më pëlqente më dalja në botë. Po kisha probleme me alkoolin, sepse konsumoja pak alkool. Po më mirë se më përpara, nuk është se aty kishin shumë mundësi për të konsumuar alkool, sepse ishin shumë larg edhe kështu zoti po punonte më mirë me zonën time. Po e leconte, po lecoheshan ato barrat që kisha në botë, ato qëllimet e mia. Dhe po kthehesha me dashurinë e parë, me zjarrin e parë, vetëm se nuk kisha më frymë në gjutë e huaja. Lutesha pak, po nuk është se kisha ardhur që kisha në gjutë. Po gjithë se si zoti po punonte. Kthehemi për sëri, dhe të gjithë e dinin, tani kur kthehemi të vëndi që jetonim, aty jetonim dhe me të tjerë, edhe vënd dhe re ndryshimin që unë kur u kthehema nuk përpja cigare. Më pyesin i them që kam vendosur të lejë cigaren, po nuk është se ju thosha që zoti po punon me zemrën time, unë do kthehem te zoti, se kisha frikë se mos më paragjykonin ose gjëra të tjera. Kështu për kishlindje, ata vendosin që t'ikim e pushime, të shkonin në Gjermani, sepse ata ishin Gjermani, në ata që punonin, që nga kështë në marë punësi. Shkoj në Gjermani, vazhdoja të dëgjoja për sëri këtë faqen, e ndishja. Ku shkuam aty në Gjermani, kjo punë dhe nësi ishte, dhe ishte pak moshën madhe, 66 vjeqe dhe kishe dhe aty shkoj bëjë disa testë, disa kontrole në spital, edhe në zora me probleme me të sëmurë, edhe ishte shumë i mërzitur, shumë i trishtuar. Djeva keqardhje për të, sepse e desha, me të gjitha ta që jetoja i toja, pavarësisht se isha në botë, në ata që i respektoja, u qëndroja besnik. Edhe me zi po prisja që të njepe mundësia që mund të qëndroja vetëm e të, dhe t'i flisja pak për Zotin. Që kështu më dha mundësia ishin vetëm për vetëm e të dhe i fola për Zotin. A i duke më folu për shqetësimet e tia, për ato që kishe jo kompania, jo lekët, jo shëndeti, jo kam punuar ka shkort. Dhe i them që tani më ndo vetëm për vetën tënde, ose më shumë për shpirtin tënde që dhe së mundja që kemi kërse shkëllet. Lutju Zotit që të marri për sipër. Dhe e pashë, a e kështë zemë shumë të ngurë, shumë të lidhë me qërat e tia. Më thotë, Zotit, nuk më duhet Zotit, thotë. Nuk duhet si të rrgullë e kompaninë time, si të rrgullë e shëndetit tim, kjo është që në interesa. Dira keqarje, po së më duhet dhe gjithë më shumë se aqë. Këte jemi për sëri në Suedi, bashdoja të ndi që a këtë faqin me krishterë, edhe Biblën në Shqipë, dhe gjëja në telefon, lavdi Zotit për teknologjin që kemi dhe sot. Edhe për lutesha Zotit për kërkoja një mesaj. Edhe se këta, kjo faqa shpëndante vargje nga Biblia. Dhe marrë një mesaj, kur shkruesh e dil nga vendi ku je. Dhe Zot, si të dalë nga vendi ku je, o si ti ki tarë një kam qënuar kaj shumë, kam arritu një qëka rani, si të iki. Pasaj thash, si të iki, që të iki. Dëshira ime për emigracion ka qenë gjithmonë Anglia, nuk ka qenë asë një shtetë tjetër i Evropës, dhe ta një kam dëshirë, që ose do një të inicijat të shkojnë në Angli, për gjithmonë me dokument. Ata, pasaj ditën, bas ditën, më vje telefoni dhe më mirë një kushurin im, një afër im, dhe më thot, jam në qytet, dhe kam dëshirë të takojnë, jo kam dëshirë unë, dua të takojnë në sotë. Okej, them, po gjitha kohë mundësi, dovi. Me qenë se më tha, dua të takojnë, thash do kemë një problem dhe një adhë, dhe duhet shkojtë anë një mojë. Ti që më rëja për shkojtë anë një mojë. Shukë dojë, shkojtë e takojnë, takojnë, dhe më thotë, unë kam nevojë për disa të hola, vërgjë, sepse do iki për në Belgjikë, dhe na Belgjika kam gjetur një rrugë të shkuar në Angli, sepse i kështë qënë në Angli më përpara, po e kështë në përzonë në Anglia, po dokumentacion.
dhe më thotë kam shumë dëshirë që dhe ti të vishë më anë avgji, do jesh shumë mirë më mirë se këtu, do, për, që se do ngelesh pa punë, do të marë përsi për unë, ose më këndi mua, i themë, jo, nuk bëhet, unë që së bëhet, se kështë të shalë zotë, si të misë, diska nga e para, ka shumë ka nga të kam një, hajde pa nga e para, një qëtet i ri, një emigracion i ri, nuk shkova, a i shkoj në Belgjik, dhe me shumë pak fare lek, a i shkoj në Angli. Më bëshifi që shkoj, më tha, të thashta që kisha ndru me mua, dhe ishe shumë më një, po nuk e bëra. Bas kësaj, aty ku jetonim të gjithë, patëm shumë problemet në laja, nuk e di se si rrethanat erdhen aq shpejt dhe aq shkatruse, dhe këto rrethana që erdhen kshuja, detyruan që neve të na shkatruan, që kishin problemet, kishin konflikte, njëri me tjetrin, mos besim. Në këto kohë i shkruaj vllatonit, i them që kështu kshuja, më thotë vllai, shko në ndonjë kishë aty. I them jo vlla, nuk është se shkoj në ndonjë kishë, se nuk dija se faktikisht nuk është edhe isha interesuar shumë kishte kisha apo besimtar aty, sepse nuk është përpara po isha më shumë interesoni këto gjëra. Jo, i them, vaj, nuk ka. Gjithsesi, vazhduan këto problemet shumë të mëdhaja. Edhe ata filluan duke shtuar probleme, duke shtuar dhe dozën e alkoolit. Mua kjo gjë nuk po më pëlqente, edhe i lutem përsëri Zotit në emrin e Jezu Krishtit, për të hequr dorën e alkoolit, pasi ishte një vesë akoma më e vështirë për mua se pirja e duanit. Zoti bën him një forcë që mund të hesh dorën e alkoolit dhe ata. Sa i që të theshin bazitën akoma, që gjeja të dela, edhe më thoshin direkt më ofronin alkoolin dhe më thosha jo, jo, nuk është për mua. Dhe nuk pjesim të shumë, që ka ndodhë me ty? Ku është Filipi i parë që ne njifëmë? Ku është ku? Se ditë është a ikëmë, nuk e ditë. Që ka ndodhë me atë, nuk jam ka ikur. Nuk është se më thosha që kam kësirë. Se kisha frisë, Adam nuk do kutonë nga së një gjithë, që nga dhëndi që ishën shumë keqë. Kështu, vazhduam disa po, unë pata probleme, akoma më të shumë ta me ta, nuk e di njërën arsullë për tjetën Zoti Lejonte, dhe më kërkuat të bëja diçka dhe unë thash nuk mund ta bëj dot të gjitha, sepse në zemën time dija që isha në kundërshtim me Zotin, ata më kërkuan që nëse do ishte e nevojshme, unë t'i jepja një dëshmi të rreme, dhe unë thash jo nuk, do them ata që kam parë, që kam dëgjuar, kaq, nuk po them, as vështoj, as vërej. Kjo nuk është se u pëlqeu shumë, i nervozoj. Edhe me këtë arsye, edhe lekte mija po fillonin të më bononin, të më distancoj, të më banin distancë. Gjithsesi nuk ishte problem këtë për mua. Dhe isa një ditë, nuk e di se si ndodhi, shoh nga dritarja e shpistime, atë ditë nuk e di pse duhet isha vetëm unë në shtëpi dhe asnjëri tjetër, shoh një makinë policie, edhe tre policë që ishin drejt banesës time. Kisha mundësi të largohesha nga drejtaria, pasi aty u duhej pak kohë për të hyrë te dera kryesore dhe të fusim brenda, po nuk e bëra se thash, nuk e zgjeja më kjo. Edhe shëndrova atje ku isha, i ullu në storin tim, duke parë një film, për para se të shikoja këtë filmin, sepse duke patur kohë të lirë, shikoja filma, më pëlqen të shikoja filma në DVD. Dhe jo në internet, sepse aty ku isha nuk është se kisha internet, vetëm internet e telefon. S'kisha as laptop, vetëm telefon. Dhe duke kërkuar te një komshia ime aty që e kishin për filma, gjej filmin e Zotit, Ungjilli sipas Lukës. Dhe këta e pash përpara filmit se të vinte policia për të një. Kapër, të të marrës dhe. Jo për të arrës, për të më kapër, sepse unë isha pa dokumentacionet. Nuk e se isha, kësha për gjithë këshikë. Më preku shumë ajo filmi sa këllova dhe të qaja. Isha i këzuar, nuk isha më frikë në asë gjë.
E rënata brënda, vishet duan shumë shqetë, me gjithse u përpoqja për mos të dhenë shumë informacioni rreth kompanisë, jo vetë stime, për vetën time i tash të gjitha që si ishin gjëra, si ishin dobër, po për kompani më erdhi keq edhe nga ta pisa rezerva, mos i treguar të gjitha pismiqet që do që bënim, sepse do unë isha pjesë një asaj gjëre që kishin bërë me për para. Më marrin shumë mirë, shumë mëmbër, nuk është se më mërruajtën nga psikologjitë, në kësë në gjithmonë, që se kisha problem, kisha në dhe për psikologë. Dhe kështë shumë në shumë nga tje ku mbajnë këta njërës që janë pa dokumentacion. Tjeshtë rinjë që ndrojnë të izoluar, të mbyllur, që mos të darin për jashtë. Dhe isa të mërët një vendim, se që do bërë. Aty, si më lanë, më me një ndihqyres, dhe po më tregon të ambientin, po më thoshtë e këtu është dhoma e palestrës, ku keshë këtë një, këtu është dhoma ku të pishë cigare, këtu është dhoma e banjos, këtu është dhoma e ndenjës, këtu mund të argëtojesh, këtu është dhoma e internetit, që të kështë internet kompjutra pa funda të një. Edhe duke më shëtitur, shofë edhe një dhoma, më thotë, kjo është dhoma e lutjes. Dhoma e lutjes, më bëshifi, faktik, ishë vërë dëgjëvate. Edhe, si i pa i, i bide një rrethëqar ambientit, se që ishë qikimat, edhe shkoj përseri aty të kajo, dhoma e lutis, ajo, në shumë në përse. Dhe ishë shkretur aty anglisht, ju lutem respektoni dhe të tjerët, sepse nuk ishë, ishë dhom lutje, aty mund të lutje të gjithë, krishterë, musliman, gjithë dhe për njerëzi që besonin besimet e tyre. Dhe shkruaj se aty ju lutem, respektoni besimin e tjetrit dhe ruani qetësinë, duke mos e shqetësuar, mos e bezdisur tjetrin. Futem brenda, pjesa poshtë që ishe më e madhja ishe e shtruar me qilima, sepse ashtu si që kanë zakon muslimanët që shkullen kënkryqe dhe aty që bëjnë të gjatë të tyre, nuk është e disu një. Përsa ty të tjera, sa hyje ishin dy karrige, dhe thash, këtu është që nga vendi perfekt, që nga vendi shumë një për mua që mund të lutem. Po kisha, sepse isha 24 orë në dy më dëmë, s'kisha ku vje. A ty kisha dhe shqiptar të tjerë, ata nuk më afroheshin, sepse me ndoni që unë isha polak. Për shkak të se kisha atuar dy vjetë aty, isha zbardhë shumë, kisha ndryshua shumë, nuk e se jepja shumë kështimën për shqiptarë. Dhe këta nuk më afroheshin, edhe dhe isha vjena i mbikëqyrësi dhe i thërreta ta më thërreta në mund dhe o të që. Pse nuk e flisni, pse më bani qëfar problemi keni që nuk flisni, se dhe kjo është i parë si të majua. Dhe ata jashtë kjo i gojnë pasaj, kjo është arsia pëse nuk e kemi afruar, se kemi menduar se është në kështë qitarë. Ishin disa djemë prej Iberio, një djallë në Elbasani, ki cili me ndonë të kishe besimin e vetë që ishte musliman, dhe djemë në Iberio që e katolik. Edhe unë, i posa këtyrë të zoti, me dashërin, me zero, të mathë, edhe erdi ambienti përsosur për këtëfollu për zoti. Dhe pjesën më të madhe kalonin natën, preferonin që ditën të kalonin në gjumë, sepse ikte më shpejt, dhe preferonin të rinim zhuar gjithë natën, sepse ikte më shpejt. Dhe gjithë natën në afshin tema për zotin, mesinë, unë është shkegoja të njatë me ajsa zotin njëtë, ajsa isha i rigindur, ato që në baja mënë, ka që vite i larguar në predikimet në vajnë, ata të tyret, vazhdoja të lutesha dhe vetëm aty tek të doma e lutjes, kur po lutesha aty e tyrdi dhe gjute panjolla, pjase panjolla, lavdi zotit, ishe shumë bugur për mua, e sa unë morë vendimi, për parë se mire vendimi, kështë kaluar rreth një javë, aty vinim, nuk e dija, e bëni shpeshe, po besoj se kjo gjëndo të shpeshe, vinim njërës në kisha të ndryshme, që u afroshin atyre dhe u prisni për Zotin, do shtë diku 7-0 dhe pranë të Zotin. Ishe një grua pak e moshuar, që vitë 6 jetë të besoj se do t'i ishte, afrojme shumë shpet, me qenë se një dhe një ka temë Zoti, dhe pjesë dhe më thotë janë baptiste, edhe po i flisja pak se si Zoti kështë punuar dhe më kështë këthyre erë në dytë aty
në Suedi, dhe u gëzua, dhe më thotë, qëfar mund të bëj për ty, këndoj një problem në shqetsim të dhona, ose që mund të të ndërruj të të ndimoj. Dhe i them, po, kam një problem. A kam mundësi të bisedosh me këta të thosh për të dielën, nëse kam mundësi dikush në kisha të vijë këtu me sjellin e trupit dhe na gjatë, sepse nuk s'kam si e marrë. Këtu ku jam. Më thotë, bëje ankimin tënd në një letër, shkruaje në Shqip, dhe unë do shkruaj do t'ja dorëzoj aty dhe ata shkojnë me përfshirje punët e tyre në biznesin e bënë pastaj. E bëj këtë gjë me një letër, ja jam pasaj shkon në jetë aty, të recepcionin. Ndërko që vinin, më merin në pyetje, dhe një nga pyetje që më bënde shumë përshtypje, ishe pyetja, kush është familja jote? Dhe unë përgjigjë isha gjithmonë, babi, mami dhe vllai, sepse një vllaka nuk kam të bëjë çështje. Kalonin disa pyetje, kthehej përsëri një tjetër pyetje, kush është familja jote? Thosha, tani s'më thash babi, mami dhe vllai. Kaloni përsëri më bënit njëtën pyetje, kush është familja jote? Atë u përsëri isha me të njëjtën gjë, akoma nuk isha ta kuptuar se kushdo që beson dhe kanon Jezu Krishtin, ai është vllai im, ajo është motra ime. Po unë nuk ja thosha dot se nuk e kisha kuptuar akoma, se sa po isha rikthyer, edhe isha shumë mirë aty në atë rrem e Zotit, në atë paqen tim. Kështu, si procedurën do të qëndroja edhe një javë tjetër, vetëm kur më vjen të thonë që gjyqi yt nuk do bëhet tani, do bëhet pa prezencën tonë dhe ti do largohesh. Kështu morë vendimi, kthehem, me gjithë se ata nuk është e kishin shumë besim, kisha roje personale që më ruani. Unë i kuptova që ishin për të më ruar të mua, për gjithë se si nuk është. Nuk është në prishtë të punë kjo, se po. Ta që atë lejoj Zoti, sëpse ku më dhanë atë letrën që më thamë duhet të dëbohesh, dhe ma dhe jo vetëm të dëbohesh, po dhe i dënuar për dy vite, mos shkelesh më në asë në vënd të Evropës, jo vetëm të Suedi. Praktikisht u trishtova shumë, u mërzita, po thash, ajde vetë i Zotit, dhe çfarë do të rruaj paqen në jetë. Megjithatë nuk kishin besim, më vonë këto roje personale deri në Gjermani. Pasaj aty kaluam në proces tjetër, nuk do të qëndroj te kjo ja. Vinë në Shqipëri, me normale, kthehem aty, takoj vllatonin nuk është se ishte shumë me shëndet në ato kohë. U gëzua vaj, i priti shumë mirë. Në Podiçan ku isha nuk është e kështë mund si pësimi, këshu dhe t'jua dhe të vijan t'jera, lezek më pritë ngrot, motrat, vla Kristua, pasi ishim me të njëjtin profesion, në ndërtim, punonim bashkë, bekim në Zotin, punosh me lezër, dhe gjithë kohës me vla në punë, me vla në kishë, shumë mirë me bekimet e Zotit. Po bekimet nuk ndaluan këtu ja, shumë, labi Zotit. Kështu erdi 2019, më mbaroj të një tim, dhe vendosa përsëri të emigroja në Suedi, pasi 1% të kthehesha aty të punoja. Po këtë herë, jo si herën e parë, këtë herë, jo vetëm si punëtor, por dhe besimtar, edhe për të vënë edhe për të shpallur dhe fjalën e Zotit, me sa Zotit dhe një të mundësi një njërëzit të takoja aty. Kthehem aty, bekimet ishin shumë të shpejta dhe aty, pasi unë kur isha në Shqipëri, e kisha vënë në lutje, që punëdhënësin që kam tani aktual, sepse unë jam në pritje të dokumentacionin suedez, të bëhem një rregull me leje punësimi që të shkoj të kthehem punoj atje. E kisha vënë në lutje këtë punëdhënësin që kam tani aktual, që vetëm thjesht ta takoja, jo më shumë. Thjesht doja ta takoja, ta pyesja nëse ishte interesuar për të më marrë më parë. Kthehem atje, një fjalë ishte dark, bje telefoni dhe më thonë ata shokët e dhomës, pasi janë në të njëjtë qytet, ishin në të njëjtë pallat, dhe ata kishin banesë dhe unë ktheva jetoja bashkë me ata atje. Megjithëse kisha pak frikë, po thash çdo gjë në dorë të Zotit, sepse ku isha këtu më thoshin vetë dhe më thonë thua është pak vështirë atje, jo si do gjesh një kishë, si do bësh për bashkësi. Thash Zoti është i madh, Zoti kryoi tokën, kryoi njerëzit, nuk banova dot në një shtet të vogël. Si Suedia, Zoti i di shumë mirë të gjëra.
më darkë bje telefoni, edhe më thonë të adhjem, dëshiron të vishë njësë të punosh me ne. Tem, po, unë ta misa e rrëma me avion një shumë një do të njësë të punë. Me gjithë të tash, do vi, shkova atje, shof aty kompani të ndryshme, shof dhe aty dhe kompani të profesionit tim bojaxhi, sepse unë jam bojaxhi. Dhe me njerë filloj të interesohem për personi që unë kisha dëshirë në të kapër për kondensin e këtu aqë të antonit. Dhe vetëm kur dëgjoj një, ata djemë të ishin prej Kosove, në Kosove, vetëm kur dëgjoj që kjo kompania e ashtë ati personi që ti kërkoj. Thash, ka që më intereson dhe i thash, qëfar ore dhe lejë zakonisht këteja? Më tha, a i zakonisht dhe zdo drejk në orën 12, ku kemi pushimin e drejkës, nja shikon punën, nga shikon dhe ne, nga përshëndet dhe lejë dhe personi. Me zi po e prisja orën 12 që të vinte, ndërkohë e erdi, ora 12, edhe a i erdi, edhe përshëndes, edhe a i me përshëndet dhe me një abdi shumë të madhe, po dhe i gëzuar dhe a i që përmë shikon dhe. Dhe abdi zotit, zotit e dëgjoj lutin tim, më shpejt, nësa shumë i kësha me nduar. Asë si vetë se kësha me nduar këtë, dhe që i bënë zotit. Dhe kështu bisedojmë, edhe dëshira ime e madhe që mund të bëresha ashtu siç do të fjala e Zotit me dokumentacion për të jetuar aty si është vetë. Çdo gjë brenda fjalës së Zotit. Dhe ai vetë më thotë se do të punoj me dokumentacion, dokumente rregull, në përse do të punoj siç kemi ke punuar më përpara, do të punoj më ashtu siç duhet. Deri këtu shumë rregull, thash tani do të them që unë të dielën nuk punoj, se unë shkoj në kishë. Sa po i them që unë të dielën nuk punoj, më thotë shiko, ti të puna do jesh vetë, e di vetë cilën ditë do bësh pushim, cilën ditë do punosh dhe sa orë do të punosh. Të gjitha këto i kemi bërë në punë. Kjo ishte vërtet një gëzim shumë i madh për mua, pasi mua kjo nuk më pengonte për mua që të shkoja në kishë. Dhe kështu thash tani do vendosem të kërkoj një kishë, pasi punësimi dhe dokumentacioni. Labdi Zoti më hapi rrugë, më bëj dhe i gjeta. Isha ditë e premte. Isha në balkon pas ditë, kur më vjen një mesazh në rrjetet sociale, në vdi Zotit, ishe motër Dorina, disa prej ju shë njofën, disa jo, motër Dorina jeton në Suedi, besimtare, dhe më thot që më ka dhe Vita, motër Vita që është në Shqipëri, kontaktin të thonë, që më bisedoj me ty dhe më thot, kje dëshirë të vish njësë në kishë, e njësë një vindë dhe shtunë. Kishë të shtunë, që të dëshirë. Nuk këtë ashtë gjithë, thashë, po shkoj të shoh njerë dhe thash po do vi. Me gjithë se me të shtunë thash po shkoj njerë të shoh çfarë bëhet thash pasaj. Shoh. Kur më vjen një mesazh i dytë më thotë vlla, jo të shtunë, jo nese. Pas nese, se pas nese është e di. U gëzova tani akoma më mirë gjeta dhe kish. Nuk kishte se ishte një ndërtesë dhe kishte shumë besimtar, ishte një është një vlla nga Greqia. Vlla Grigori me motër Sonja, dhe hak shinapur dyert e tyre për të bërë veprën e Zotit. Kështu le takimin më të bëri, më takoj më të bëri, më shumë gjësura, dhe së bashku për shkonim për të vlaj, për të bërë kishë. Vinë dhe disa vlezër, motra të tjerë, vjekimi madhë vlezër, akoma më shumë për fjalën e Zotit, gjeta dhe kishë. Isha shumë i gëzuar dhe përkëtheja, falenderoj Zotin për të gjitha bekimet, për çdo gjë. Falenderoj Zotin për gjithë vlezit dhe motrat, për dhe vlezit atje, dhe vlezit këtu, dhe Grigori më ka dhe një mbështetje, ka më një dashuri për Zotin, dhe motër Sonja, motër Dorina, dhe Kitoni, ka na për dyrët e tyre, edhe kur kam pasur nevoja të tjera që nuk kanë qenë me Zotin, por nuk më kanë ndihmuar si vla, ka ma me dashuri me Zotin. E njëta dashuri ka qenë dhe në Shqipëri. Si të dhe fjale Zotit, dashuri e Zotit nga bashkon të gjithë dhe nuk ka atje si shtot dhe pali, as hebre, as grek, as të lirë, as shklav, para Zotit jemi të gjithë një, lavdi Zotit, Nuk ka me ngjyrë, pa ngjyrë, të gjithë, kush do që pranon Zotit, të gjithë, para Zotit, lavdi Zotit. Kështu, vlezër dhe motra, Zotit ka bërë shumë bekime, një jetën time, e falenderoj Zotit, për çdo gjë, për të gjitha, Zoti është i madh. Falenderojmë Zotin për frymën e shenjtë. Falenderojmë Zotin që na shkruan librin e jetës, ata jemi në librin e jetës. Ky është një bekim, për këtë gëzohemi më shumë se për gjërat e tjera.
ashtu si thot dhe fjala e Zotit. Ja dhe sot janë shumë i besuar, që bëjnë dëshmin për Zotin. Shpresoj që dhe kjo dëshmija ime të vlej ashtu si që kam letur dëshmit e tjera për mua, që më kam dhimua, më kam vendzëmë, më kam dhe forcë. Zotit ta bekoj shumë veprën e ti, si në Shqipëri, si kudo, nuk di që atë të themë lezër, më shumë, ju i dini detë kush është i rilindur, kush që do thotë t'i është në prezencën e Zotit, dhe është në Zotit. Si i thonë, të gjitha largohen, gjitha ikin, është ta mama e që të Zotit me ishë mbëftyrë atje, ku një njeri kërkon të margaritarë të shmuar, dhe si i gjeti, si e gjeti që i të gjithë shka kishë, që i vetë margaritarë që i përkënda. Kështu dhe unë, pasi erën e dytë, i kësha gjithër e në pago, se kësha dhe në shumë rëndësime dhe lërën, po erën e dytë e ka pa fort, dhe shpresoj që Zotit më mbaj fort në përqi, ti që më drej fort, deri, ditën që a i do lutë në marë, qofë me rëmbimin e kishës, qofë me tiri personale, si të gjallë, si të bebu, thot padit të Zotit tjemi. Lavdi Zotit, eh? Lutëm Zotit dhe për familjen time, nuk është në familja, lavdi Zotit nuk është të në përgjështime, ata e shofin që e si shumë mirë, dashurin, nuk jo nuk i për më fare, ma di janë të guzuar për të gjë. Ma di edhe vla i, thot për mua që ke ndryshuar, ose kur bje mua beti në shoqëri që ishim atje, thoshte Dranueli në lërëmi jashtë këtyre bisedave, jashtë këtyre temave, nuk është dërgjë për të gjë, Dranueli është tjetër gjë. Lavdi Zotit. Dhe me ata djemë që kam qenë atje, lavdi Zotit, Zotit këshin qëllim, kam punuar, asa Zotit një për mëtësi. Po Zotit i di më mirë ato punë, Zotit i di orë të veta, ku ka orën e ti për të vepruar. Ajo që ka me bëjmë, edhe në fjallën, është Zotit a i që da ditë, të rritë, të gjitha. Jam shumë i gëzuar, në falë vetër, dhe për të dëshmi që mbava sot në jo.